Përshëndetje teleshikues të nderuar të televizionit Opinion. Sot në emisionin Psikologjia Press kemi të ftuar një mysafir të nderuar pikërisht nga lëmia e psikologjisë, është student i psikologjisë dhe një pasionant, një ulëmtues i shumë tematikave me theks psikosocial. Ai është Adem Gashi. Mirë se erdhët në emision. Nderuar Adem. Nderuar Adem, paraprakisht para teleshikuesve tonë do të trajtojmë sigurisht një temë interesante, një temë të paprekshme në kuadrin e psikologjisë, megjithëse kjo temë kërkon ulëmtim të vazhdueshëm dhe të vjushëm në këtë drejtim. Si mendoni, meqense sot tema është për bulizmin, pra të ndjesh mirë kur bën keq, është motoja e bullizmit, realisht një hyrje të shkurtër për bulizmin. Atëherë ju falenderoj për ftesën. Fillimisht do doja që t'jepja një përcaktim apo një përfokusim rreth bullizmit, se çka realisht do të thotë. Në fakt bullizmi i ka rënë shumë më herët se sa përcaktimi i tij. Studiuesi australian Ken Rugby në vitin 2000 e ka jep një përkufizim bullizmit se njihet si gjërësisht dhe është i pranueshëm. Sipas tij, bullizmi është një dëshirë për me dëmtu tjetrin në bazë të veprimeve dëmtuese. Domethënë bullizmi ndodh kur ka disbalancë ndërmjet agresorit dhe viktimës. Pra gjithmonë ekziston agresori apo bullisti, në këtë rast është më i fuqishëm se sa individi. Përveç saj, karakteristike e bullizmit është edhe përsëritja, pra gjithmonë është i vazhdueshëm, sjelljet që janë agresive ndaj viktimës janë vazhdueshme, ato mundën me kon 2 deri në 3 herë në javë apo më shpesh, varet. Përveç saj është një përdorim pra i padrejtë i forcës, është një knatësi e dukshme agresorit si dhe një ndjenjë në të cilën është mbizotruese ndaj viktimës. Pra bullizëm janë gjitha ato sjelljet agresive që janë të vazhdueshme ndërmjet personave që ndryshojnë në nivelin e tyre të forcës. Pa gjithmonë e thashë më herët, agresoria është më i fuqishëm se sa viktima. Mundet me qenë pra format edhe fizike, po edhe ajo psikologjike. Domethënë mundet me përfshijë goditje, rrahje, sjellje të fyse e tjera kështu. Atëherë do thotë në kuadrin e bullizmit futen edhe format fizike të goditjes dhe dhunës violente që mund t'i ofrojë fëmijëve. E vërtet, pra. Domethënë këto karakteristika që i përmend edhe më herët e bën bullizmin apo në këtë rast e bën shumë e bën një sjellje të mundshme që është atipike dhe dallon nga sjelljet të mundshme të tjera, për shembull dallon nga ngacmimet që përveç saj është edhe e vështirë për mo identifikuar si e tillë. Përmenda më herët për kufizimin, domethënë gjithçka që del jashtë atij përkufizimit, domethënë nuk është bullizëm, pra janë veprime të tjera të mundshme. Një dallim realisht ndërmjet ngacmimit dhe bullizmit, meqense njëra me tjetrën korrelon njëra me tjetrën. Po. Atëherë ky fenomen dallon shumë nga ngacmimi, bullizmi. E vërejtë që shpesh ngatrohet bullizmi dhe ngacmimet, mirë po pasi që nuk ekziston një term adekuat në gjuhën shqipe. Domethënë fjala bullying vjen nga gjuha angleze dhe ende nuk është adaptuar domethënë në Republikën e Kosovës si bullizëm. Mirë po me sa di në Shqipëri është i përdorshëm dhe shfrytëzohet si tillë, domethënë bullying, dhe po besoj që është shumë më lehtë me identifikuar raste të tilla nëse praktikisht kemi një përcaktim apo për kufizim të problemit. Një dallim i veçantë, për shembull, një shembull konkret kur shpesh viktimat kanë një status të vogël, prandaj social, bëra më lehtë për punën e bullizmit dhe agresorit. Është tendenca e agresorit apo jo? Pra bullizmi është përfaqja agresivitetin nga një fëmijë apo një grup fëmijësh ndaj një fëmije tjetër. Edhe zakonisht dallon edhe nga forma të tjera të punës, pra siç thashë dallon nga ngacmimi, për shkak se ngacmimi mundet me ndodhur një herë
ndonjëherë në baza shoqërore apo mundet me qenë si formë loje, dhe nuk përsëritet domethënë, është vetëm një herë apo 2-3 herë, dhe ndërkaq tek bullizmi është një rast tjetër, domethënë bullizmi përsëritet, ka një dallon nga fuqia tek ngacmimi, pasi që personat që ngacmojnë apo në fakt bullizojnë në këtë rast janë shumë më të fuqishëm se sa viktima. Nëse ndalemi në regionin e Kosovës, në rajonin e Kosovës, vështirësia e identifikimit në Kosovë sa i përket këtij fenomeni social, se duket qartë se është një fenomen social. Atëherë parimisht duhet me ditë se çka duhet të përcaktojë domosdoshmë si temë për identifikim të adekuat të problemit. Meqense se në Kosovë nuk ka një përcaktim apo një përkufizim konkret për bullizmin, atëherë ekziston edhe vështirësia në identifikimin e rasteve të bullizmit. Domethënë këtu qëndron problemi, dhe në shumë të rasteve nuk kemi gjendje me identifikuar ato. Do thotë shpeshherë këto mund me na shkaktojnë neve ndoshta kontradikta dhe shpeshherë edhe shërgullime gjatë identifikimit të këtyre vështirësive apo jo. Po, prandaj edhe ekziston mundësia që me qenë, domethënë është në përqindje rritje bullizmi për shkak se nuk kemi gjendje me identifikuar ato. Vazhdimisht do të rritja e bullizmit mendoni që ka përqindje, nëse flasim për kontekstin e Kosovës. Atëherë nëse e marrim tërë kornizën ligjore të Republikës Kosove, e vrem që nuk ka tek programat që janë parandaluese preventive të dhunës në shkolla, e vrem që nuk ka ndonjë ndasi të qartë ndërmjet ngacmimit dhe bullizmit. Do për atë punë është shumë problem me u identifiku si i tillë në Republikën e Kosovës. Mirë, atëherë ku shfaqet më së shumti fenomeni i bullizmit? Atëherë zakonisht nëpër pritet që nëpër studime gjatë shqyrtimit literaturës që kanë bërë, më së shumti fenomeni i bullizmit shfaqet kur nuk kemi mbikëqyrje ndaj, domethënë nuk kanë fëmijët mbikëqyrje ndaj të rriturit. Dhe aty do domethënë më shpesh të raste. Domethënë mundet me qenë nëpër oborre të shkollës, korridore, tualete apo ambiente ku nuk ka mbikëqyrje prej të rriturve. Përveç saj, ka raste që fenomeni i bullizmit në u shfaq gjatë orës mësimore. Dhe kjo na jep një indikator që domethënë psikologët ose nuk po janë në gjendje me identifiku këto raste, ose po e marrin diçka që është jo serioze dhe e marrin si pjesë e dinamikave të grupit social. Në normale. Mirë, atëherë burimet e bullimit realisht nëse ndalim tek manifestimi sjellor i saj, meqense është një fenomen social, si janë cilat janë këto reagime dhe burimet konkrete shkaqet? Zakonisht fëmijët agresor apo që janë bullist në këtë rast ata vinë nga një familje domethënë jo miqësore, pra kanë stil prindërimi neglizhent dhe për këtë arsye nuk e marrin vëmendjen e duhur në familje. Kështu që mundohen që këtë vëmendje ta marrin ambientet shkollore, pasi që do kalon pjesën më të madhe ditës në shkollë. Dhe aty mundohet që me marrë vëmendjen e tjerëve, duke i ngacmuar tjerë, duke i bullizuar, dhe kështu mund me qenë kjo nevojë burimi pra nga familja. Përveç kësaj, si burim i bullizmit mund me qenë edhe personaliteti, pra tiparet e personalitetit të bullizmit, qoftë viktimës për qoftë edhe të bullizmit. Për shembull, agresorët mundën me qenë, domethënë kanë imazh të ulët për veten, përveç saj janë më të fuqishëm se sa viktima, po ashtu viktima zakonisht ndihet e pasigurt, domethënë ka tipar që nuk është i sigurt me vetveten, për këtë arsye bëhen shumë më lehtë prej e bullizmit nga ana agresore. A mendoni që në bullizëm realisht në manifestimin dhe shkakorët e saj ekziston ndoshta një vetbesim i ulët i tyre? Po, tek ta persona? Evaluimtimet tregojnë se persona domethënë që kanë imazh të ulët për veten, mund me qenë, domethënë viktima mund me qenë shumë prej më e lehtë për agresorët. Zakonisht pra tipat që bëjnë bullizëm, domethënë agresorët, janë tipa më të popularizuar domethënë në klasë, në ambientet jashtë familjare, dhe kështu dobësitë e viktimës mund me qenë qoftë në aspektin fizik apo qoftë edhe atë mendor. Nëse e marrim domethënë më shumë të shfaqet tek viktimat të cilat ndoshta kanë ndonjë çështje të caktuar ose mbajnë syze apo janë. Ke fjalën për fëmijët që kanë vështirësi mësim. Po, ose
janë të shëndosh ose kanë më shumë më pak peshë, për atave bën gjithçka që cilësohet si ndryshe nga fëmijët e tjerë, atëherë ngacmohet apo bullizohet nga ana agresorit. Mirë, atëherë me qenë se bët një përmbledhje të shkurtër sa i përket manifestimeve dhe shkakorëve, simptomatologjive të shfaqura të bullizmit, atëherë do ndalim pak me një formë apo cilat janë format e bullizmit konkrete, me qenë se ne duhet të identifikojmë fëmijët, sigurisht këto që janë në shkollat fillore, fëmijë të ndryshëm që shfaqin ndoshta dhuna shpeshherë violente dhe mësuesit nuk kanë gjasa të identifikojnë sepse duhet moduli përkatëses të njohin këto kritere. Atëherë format e bullizmit mundën me qenë verbale, pra me anë të tavive, të shpifjeve, mundën që me bëhet ashafeme të ndryshme vetëm për me dëmtu viktimën, por përveç verbales kemi edhe dhunë fizike, domethënë dhuna ku përfshihen domethënë goditjet, rrahjet e tjera. Përveç këtyre dy lloj forma kemi edhe një formë që tashmë është mjaft e përhapur, pra bullizmi kibernetik, pra me anë të ngacmimeve, me anë të rrjeteve sociale, ku agresori mundet me vendos një foto të ndryshme të viktimës me përqesh apo me tavë ata. Secili fëmijë ndoshta kur e ka bullizmin, a mendoni që cilësohet pak më ndryshe? A mund të kenë gjithë simptomat e njëjtë bullizmit, po dikush ka ndoshta dhunë më teksuar të bullizmit? Po, është vërtet, pra personat apo viktimat shpesh janë diçka më ndryshe se sa nxënësit e tjerë, për ato bën shumë prej më e lehtë për mu ngacmu apo për mu bullizu nga ana agresorit. Mirë, atëherë me qenë se ne diskutuam edhe për format e bullimit dhe manifestimin sjellor të saj, atëherë cilat mund të jenë këto pasojë, sepse çdo gjë ka një shkak pastaj edhe një pasojë, është një formë kauzaliteti. Cilat janë pasojat e bullizmit? Me qenë se bullizmi është një fenomen domethënë negativ, sigurisht normal ka me pas edhe pasoja në shëndetin mendor, qoftë viktimës, por qoftë edhe të agresorit. Domethënë fëmijët që përjetojnë bullizëm shpeshherë kanë tendencë me u izolu socialisht, domethënë rrin vetëm, nuk është dalin shumë jashtë, më pas përjetojnë anksiozitet, pra përjetojnë ankth, e që nëse është i vazhdueshëm, konsistent, atëherë mundën me përjetu edhe depresion. Përveç saj, fëmijët mundën me përjetu simptoma psikosomatike, që shpesh herë mundën me qenë shumë të interesante për prindit, për shkak se pasi që i dërgojnë tek mjeku, bojnë kontrole e vërejnë që nuk ka asgjë keq në aspektin fizik apo fiziologjik, por gjithçka ndërlivet me shëndetin mendor të fëmijëve të viktimizuar në këtë rast. A mendoni që fëmijët që vuajnë nga pasojat e bullizmit mund të kenë mblef të brendshëm edhe e shpërthejnë atë mblef kashirrethit, e reflektojnë kashirrethit ku jetojnë, ose abuzues në retrospektiv? Mundën me qenë si pasojë, pra hulumtimet e tregojnë se personat që viktimizohen mundën që atë ta mbledhin si në formë mlefi dhe më pas të shpërthejnë me vunë me tjerë. Domethënë personat që përjetojnë vunë kanë shumë tendenca që më pas gjatë kur rriten në moshë madhore atëherë ta shpërfaqin atë vunë tek tjerë. Domethënë spale mbledhen si lloj mlefi dhe më pas bëjnë vunë edhe tek tjerët. Faktorët të cilët me qenë se nëse dalin të pasojat, a është e vërtet që me qenë se kam shqetuar shumë literaturat ndryshme rreth bullizmit, a është e vërtet që nëse janë rritë në një rrymë apo në një klim kriminale, abuzuese në familje, mund të jenë pikërisht ata persona me pasojat e bullizmit? Pikërisht, domethënë fëmijët që vinë me një ambient ku është familja zakonisht mundet me cilësu si familje kriminale apo e ashpër, jo mitësore, ka stil prindërimi neglizhencë, nuk ja e vëmendjen e dur fëmijëve, atëherë mundet që kjo me qenë si pasojë që fëmija më vonë me dalë që i ngacmon apo i bullizon të tjerët. Do thotë edhe këto pasoja, edhe këto indikator i shihni pra të shfaqura tek ta fëmijë. Po, vërtet. Mirë, ke pa ndoshta ke dëgju apo je dëshmitar i ndonjë ulëmtimi rreth bullizmit, sepse e di që janë shfaqur shumë ulëmtime të ndryshme rreth bullizmit. Po, studimi logopedal është. Po, pikërisht me sa di ulëmtimet që ne kemi për bullizmin më së shumti janë bërë në Shqipëri, mirë po edhe në Kosovë nuk mungojnë. Ka disa prej tyre që përmendje nuk kujtoj emrin e autorit, mirë po kam lexuar që diku rreth 14 deri në 16% e popullatës shkollore janë është i shprehur domethënë bullizmi nëpër shkollat të Kosovës.
Kjo tim theksuar në fillim të emisionit që ka qenë ndoshta pak e paprekshme ose e lënë me një anë e patrajtueshme. Nëse ndalim tek programi WISK, do thot për bullizmin, që është dhe parandimin e saj për shkollat e Prishtinës dhe në disa komuna tjera. Çfarë mund ta thoni për këtë fakt? Atëherë programi WISK ka qenë iniciativa e parë e Departamentit të Psikologjisë domethënë në Universitetin e Prishtinës në bashkëpunim me Universitetin e Shkencave të Aplikuara të Austrisë. Domethënë ka qenë një pilotim intervenim ku e cila më herët është dëshmuar domethënë që ka pas sukses në parandalimin e dhunës në shkolla të ndryshme si në Turqi, në Austri, në vende tjera si Çipro e tjera. Domethënë ky ka qenë një intervenim i bazuar në evidencë. Por fillimisht ne kemi shkuar në shkolla, domethënë kryesisht ka qenë në komunën e Prishtinës, në Podje, Mesadi dhe komunat për rreth. Domethënë kemi shkuar në shkollat në Prishtinë, kemi bë fillimisht një pretest ku kemi marrë se sa është i shprehur domethënë bullizmi. Më pas kemi vazhduar me intervenim domethënë me programin WISK rreth 2 muaj, cila ka shkuar shumë mirë, kemi pas aktivitete ndryshme, ka qenë kryesisht program edukativ, dhe më pas këtij programi 2 muajor, ne kemi bërë një post-test ku kemi vlerësuar se sa ka pas ndikim ky program gjatë periudhës 2 muajore. A jeni dakord edhe ju me idenë se edhe mësuesit, shpeshherë edhe pedagogët mund ta aplikojnë, do thotë me efikasitet terapin kundër bullit po? Domthonë me qenë se ky ka qenë një intervenim pilotim, domthonë e kena pilotuar së pari. Qëllimi është që me pas efikasitet programi, edhe për atë edhe kemi bërë pilotim, kështu që nëse do të pas se tash jemi në fazën kur jemi të mbledhur dhëna, nëse kur ti analizojmë, nëse del që ka pas efikasitet ky program, sigurisht që mundën me përdorë edhe psikologë të tjerë apo mësimdhënësit, familjes ndryshme të cilët kanë probleme me bullizmin. Pra, realisht këtë ulëmtim dhe këtë mundësi terapeutike mund ta shfrytëzojnë edhe psikologët shkollor apo jo? Shumë vërtet, pra. Gjithë e dimë që domethënë sistemin arsimor Kosovë, pra dhe unë jam produkti i sistemit domethënë i shkollave publike në Kosovë, kështu që e dimë që nuk ka aktivitete ekstrakurrikulare përveç se nëse ka ndonjë intervenim si kjo e programi WISK, ka qenë në anën tjetër domethënë është lajm i keq për shkak se nuk ka aktivitete ekstrakurrikulare, por në anën tjetër është lajm i mirë për intervenime të këtiva, për shkak se mundet me pas më shumë efektivitet. Njihet në psikologji zhvillimore si ceiling effect, domethënë në ambiente apo në zona ku nuk ka aktivitete si ekstrakurrikulare apo ashtu, atëherë intervenimet e tilla kanë pas sukses. Edhe po besoj që ky intervenim ka pas sukses dhe presim vetëm nga më të mira. Do thotë jeni optimist në këtë drejtim se ky ulëmtim do të vijojë me pasoja pozitive dhe mendoni se do të jetë praktikues në shkollat dhe institucionet tona jo publike dhe publike. Qëllimi është ky, domethënë për me qenë sa më efikas, mashtëja më u praktiku në gjitha shkollat e Republikës së Kosovës. Pra edhe një herë të kemi ftoj me programin WISK, pra programi është një program domethënë që është në kuadër të një studimi afatgjatë ndërmjet Universitetit të Prishtinës dhe Departamentit të Psikologjisë dhe atë të Universitetit të Shkencave të Aplikuara të Austrisë. Domethënë ky program ka pas për qëllim për ngritjen e kompetencave sociale, më pas për përforcimin e shoqërisë në klasa, për metoda apo lloje të ndryshme se qysh me zgjidh situata problemore për fëmijët. Mirë, atëherë shpresoj që duke marrë konsiderat optimizmin tuaj dhe gatishmërinë e shumë ulëmtuese në këtë drejtim, shpresoj që do të rezultojë suksesshëm. Për pak qaste ndalemi edhe rreth qendrës për ulëmtime psikosociale dhe mjekësore në bazat dhe rrënjët e saj. Çka mund të na thoni për këtë qendër, meqense se tani është aktive, shumë aktive madje? Atëherë Qendra për ulëmtime psikosociale dhe mjekësore është themeluar që prej vitit 2009. Mirë po ka pas një pauzë domethënë të aktiviteteve, mirë po vitin e kaluar është funksionalizuar, kështu që
ne veprojmë tashmë, bëjmë hulumtime të ndryshme me tematik kryesisht edhe nga emri një si psikosociale dhe mjekësore, bëjmë hulumtime të kësaj natyre. Përveç kësaj, fokusi i organizatës tonë është që me ngrit nivelin nivelin e mirëqenjes psikologjike të popullatës kosovare. Përveç kësaj, organizata jonë ka bashkëpunu, ka pas bashkëpunime me organizata tjera si lokale po ashtu ndërkombëtare. Gjithashtu, sfundi kemi filluar me një iniciativë domethënë që përbohet në debatet kryesisht me tematika psikologjike. Njëra prej tyre është domethënë debat shilte, ku ne ftojmë psikologët apo profesionistë të fushave të ndryshme si sociale, psikologjike, mjekësore e tjera, dhe domethënë bisedojmë për tema që kryesisht kanë bëjmë për psikologji. Pra, është një format i ri që ndodh për herë parë në Kosovë dhe e veçanta e këtij debati është pozicionimi domethënë i pjesëmarrësve domethënë dhe i të ftuarit apo folësit domethënë është sikur janë të ulur domethënë shiteve barabartë. Pra, ideja e debatit shilte qenë ka realisht në gjuhën shqipe, debatin shilte në formën e asaj ulje tradicionale, qëndrimit tradicional shqiptar, konkretisht. Ideja e kujt ka qenë? Ideja ka qenë e drejtorit të qenies për Komitin Psikosocial, pra profesori Fiti Muka. Ai ka jepë si ide, kështu që kemi vazhduar që gati 3 muaj jemi duke vazhduar me tej. Përveç debat shilte, jemi edhe me një event tjetër, domethënë kemi Saikino, është një event ku ne shfaqim filma psikologjik, më pas edhe i trajtojmë domethënë për temën apo për përmbajtjen që përmban ai film, me anë të pjesëmarrësve domethënë që vinë përveç pjesëmarrësve janë të ftuar si psikolog apo veprimtarë që kanë fushë domethënë psikosociale, ftojmë regjisor, aktorë të ndryshëm ku na tregojnë për mënyra se si zhvillohen, si xhirohen filmat, mas ne japim edhe trajtim psikologjik atyre. Nëse ndalemi tani tek, meqense se jam kurështar, sigurisht që duke marrë konsiderat edhe kuriozitetin e teleshikuesve tanë, bëhet fjalë për formën e organizimit, pra për qëllimin dhe mbështetjen e mendimit ndryshe, pozicionimi i folësve, meqense këtu janë gjithmonë kuptimet e komunikimit jo verbal. Do thotë atëherë është pjesëmarrësi që janë hulur shlidhe të barabartë. Si e komentoni këtë efekt? A mund të kenë rezultate të këndshme apo të mira bisedimet apo debatet që bëhen në temave të ndryshme studiuese në këtë drejtim? E kanë fjalën për pozicionimin e folësit. Pozicionimi është diçka e si për shkak se me së pas autoritet aty, kështu që të gjithë ulën në shilte nuk ka autoritet. Përveç sa domethënë debati apo ka për qëllim mbështetjen e mendimit ndryshe, mendimit kritik, të gjykimit racional dhe të argumentuar. Do thotë qëllimit racional, konkretisht mendimeve ndryshe, keni fjalë për mendime logjike, ato që janë të vërtetueshme, të afërta. E vërtet, kryesisht të bazuar në evidencë. Sepse ka dikush që edhe konformohet nga pasiguria dhe mendimi ndryshe zhduket shpërbëhet. Do të ndali pak sa i përket edhe Saikinos, meqense ju jeni një ndër organizatorët e Saikinos, serisë filmike të Saikinos që janë konkretisht me sekuenca dhe theks psikologjik. Çfarë mund të thoni, sa janë të kënaqur të pranishmit, si organizohet struktura e kësaj pune? Atëherë, si organizator është domethënë Centra për Orientimin Psikosocial Mjekësor, ku unë bëj pjesë dhe sigurisht merrem me çështjen e organizimit të Saikinos. Pra, Saikinos si emër tregon se domethënë shfaqim domethënë filma psikologjisë, më pas ku i trajtojmë në atë mënyrë ku ftojmë psikologë të ndryshëm, ftojmë veprimtarë të fushave psikosociale, kështu që diskutojmë lidhur me përmbajtjen që ka ai film. Përveç kësaj, domethënë organizimi ku shkon shumë mirë, pjesëmarrësit që vinë janë shumë të kënaqur me të dhe zakonisht ndihen shumë mirë. Përveç kësaj, Saikino domethënë shfaqet çdo 2 herë në muaj, pra çdo 2 javë, kështu që ka pjesëmarrës dhe ndihemi shumë mirë për atë punë dhe do të vazhdojmë derisa të ulet ndoshta
interesi për me qenë pjesë e saj kinës. Nëse inkuadromi në komentimin e filmive të ndryshme që bën saj kino, sepse ju e kam pa edhe gjatë rrjeteve sociale, në rrjetet sociale që ju keni dhënë mundësinë pjesëmarrësve edhe të komentojnë filmat aty dhe të japin mendimet e tyre studentë ndryshëm. Si mendoni si organizator, me qenë si jeni edhe student i psikologjisë, si komentoni vlerësimet dhe idetë e pjesëmarrësve për filma? Atëherë, idetë janë shumë interesante, pra me qenë se ideja e saj kinës është me pas mendim ndryshe, me pas edhe mendim për pjesëmarrësve ku ka domethënë ide shumë interesante, na tregojnë për përvojën që ata e marrin kur në momentin që i shohin filma, ashtu që i komentojnë shumë mirë, edhe kemi gjithmonë lajme apo mendime pozitive në këtë aspekt. Mirë. Me qenë se po flasim për saj kinon, po flasim edhe për çështjet e rëndësishme sa i përket efekteve psikologjike në psikologjinë sociale. Është përfol dhe dihet se jeni pjesë e një ulumtimi në agrokulturë, në këtë qasje, në këtë relacion. Ky ulumtim çfarë përmbajtje ka, si vijon, në cilat relacione përputet në psikologjinë sociale dhe sa jeni të kënaqur me curinë e këtij ulumtimi? Atëherë, në kuadër të Qendrës për Ulumtimin Psikosocial dhe Mjekësor, jemi duke realizuar një ulumtim që është domethënë ndërlidhur me shëndetin mendor në agrokulturë, duke parë nevojshëm, domethënë se është diçka e re, inovative, njëkohësisht edhe kreative, se nuk në rajonave edhe në Republikën e Kosovës nuk është bërë asnjë një ulumtim lidhur me shëndetin mendor në agrokulturë. Kështu që ideja ka qenë fakt e kolegut tim Albin Mehmeti, në cilën më pas tjerët edhe një grup cilën e kemi punu, edhe kemi vazhdu me bërë si projekt propozimi për Ministrinë e Bujqësisë, më pas me vazhdu më tej. Domethënë, ulumtimi në shëndetin mendor në agrokulturë ka të bëjë me ato që ne me shiku apo me nxjerr një raport, domethënë është ulumtim eksplorues, me nxjerr një raport se çfarë shëndetin mendor realisht kanë bujqit apo veprimtarët agrokulturor. Domethënë ideja ka qenë që me anë të pyetësorëve vetë raportues se sa kanë stres, sa kanë depresion, ankth, se sa marrin vendime, domethënë kryesisht ndërlimin e këtyre aspekteve me vendimarrjen e bujqve e kështu me radhë. Mirë, sa ka rezultu të jetë konkret dhe i sakt kjo ulumtim, a keni nxjerrë rezultate përkatëse, me qenë se dihet se ka lloje të caktuara të performancës bujqësore, aftësive, gjykimeve të bujqve, dhe ju e theksua që është çështja e shëndetit mendor të tyre. Mund na thoni disa nga rezultatet? Në vërtet, mirë po, na jemi vetëm në fazën ku jemi tu e formulu skicën ideore po. E vërtet, kështu që hala nuk kemi arrit që me bën blevën e të vënave dhe më pas me vazhdu me rezultate. Domethënë jemi në fazën ku jemi tu kërku donator për me mbështet këtë ulumtime që më pas me vazhdu më tej. Siç e dim, pra, bujqësia sot rangohet si një ndër punët më stresuese nga shumë studime, domethënë ulumtime të ndryshme janë identifiku disa mënyra të manifestimit të stresit tek fermerët, cilët duke përfshirë pra mbi ngarkim emocional, paaftësi për më relaksu, konfuzion të mendimeve, lojë të jashtëzakonshme si apatie, dhe kjo ka qenë njëra ndër qëllimet që me shiku se çfarë shëndetin mendor realisht kanë bujqit në Republikën e Kosovës. Edhe mas ne ideja ka qenë që pas ulumtimeve me pasu dhe me një intervenim cilën do ta zbete nëse realisht ka vërtet stres, depresion apo ankth tek bujqit në Kosovë. Në këtë ulumtim, me qenë se ju e theksuat fillim që keni një grup punues atraktiv dhe bashkëpunues unik, çfarë mendoni? A jeni fokusuar dhe në identifikimin e efikasitetit të fermerëve, kam fjalën? E vërtet, pra grupi që kemi punuar për këtë ulumtim ka qenë shumë bashkëpunues, kryesisht edhe kemi pas mbështetjen e organizatës. Po ideja ka qenë që përveç aspekteve si stresi, depresioni, ankthi me matë dhe vlerësimin tek veprimtarët agrokulturor në Kosovë, me kështu se sa e pëlqejnë ata punën e tyre, se sa sa kanë vullnet për me vazhdu me të, kështu që përveç këtyre, domethënë vlerësimi është një variabël cilët ne do ta hulumtojmë. Përveç kësaj është edhe variabla tjetër edhe do të masim edhe vendimarrjen tek bujqit,
vetëlirësimin e kështu me radhë. Do thotë të gjitha faktorët psikosocial që ndikojnë dhe na imponojnë të jenë të detyrueshme, të pranishme në psikologjinë tonë mendore, është fjala pra vetë theksuar, vetë prezantimin, vetë lartësimin, krenarinë e tepruar, punën do thotë pa kufizuar që e bëjnë fermerët, që sigurisht është punë tetë e lodhshme dhe jo shumë përfituese nëse e kemi nëse vlerësim mbi kontekstin kosovar. A keni menduar për këtë çështje, meqense ky ulëmtim vijon të jetë i gjatë, kërkon precizitet, kërkon sigurisht edhe thellim në secilin detaj. Ju si mendoni çështja e kushteve materiale, sa jeni të kënaqur me ofrimin e donatorëve në këtë ulëmtim? Meqense po e theksojmë një herë, domethënë ministria jep subvencione për çështjen e bujqësisë Kosovë, por mirë po gjithë ato subvencione shkojnë vetëm për investime kapitale dhe domethënë është neglizhu shumë puna e ulëmtimeve me shëndetin mendor të agrikulturës. Kështu që ideja ka qenë që na me bëni projekt propozim mas ne me ndërzu në ministri apo donatorë tjerë ku mundën ata me na mbështet, mastaj me vazhdu me këtë ulëmtim, pasi që pa fonde apo pasi nuk është si që CEI Kamalarët është një studim që do të bëhet në gjithë Kosovën e kërkon të hyra materiale, kështu që ne si organizat jemi domethënë jo profitabile, nuk është që kemi të hyra, kështu që për atë punë kemi bërë si projekt propozim që më kërku fonde apo donacione nga organizatat ndryshme, apo qoftë nga ministria, qoftë nga organizatat. Dhe se fundmi, si mendoni, jeni të kënaqur me koezionin dhe bashkëpunimin grupor që e keni? Po, realisht qendra për ulëmtimin psikosocial është dhe mjekësore, domethënë është bërë si një familje ku na kemi një bashkëpunim shumë të mirë me gjithë stafin, me gjithë anëtarët që jemi aty pjesë. Domethënë kemi gjithmonë përkrahjen e drejtorit, profesorit Fiti Muka e tjerë, kështu që ndihemi shumë mirë dhe do të vazhdojmë me ulëmtime, me trajnime, përveç edhe me debatet në shilte apo me sajkino e kështu me radhë. Mirë, atëherë, meqense gjatë këtij emisioni trajtuam dhe u thelluam në shumë informacione ndryshme rreth bullizmit, meqense diskutuam edhe për ulëmtimet e saj, pasojat, format. Ju si student i psikologjisë në radhë të parë dhe në radhë të dytë edhe si një psikolog i së ardhmës, si psikolog social, a mund na për teleshikuesit tanë mund na reflektoni, mund na dhuroni një këshill për prindërit, mësuesit ata institucionalistë që për këtë asgjë nuk mund të identifikojnë problemet e bullizmit, si mendoni cila mund të jenë këshilla juaj? Atëherë, meqense si burim i bullizmit është edhe familja, pra familjet si që CEI ka më herët që kanë stil neglizhent, prirën që fëmijët e tyre me pas me kërku vëmendjen tek tjerë, kështu që i kisha këshilluar që familjet me ndryshu stilin e prindimit me qenë shumë më të hapur, më liberal, domethënë edhe përveç saj me komuniku me fëmijët e tyre gjithmonë sa e vinë nga shkolla, me pas pyetje përgjigje ku mundën edhe me tregu se si kanë kalu apo kanë pas raste kur janë ngacmuar nga tjerët apo janë buizuar, kështu që duhet me pas domosdoshmë komunikim sa më të mirë ndërmjet prindërve dhe fëmijëve, domosdoshmë stili prindimit të jetë sa më liberal, sa mos më qenë as neglizhent, do të thotë më jep vëmendjen e dur fëmijës dhe kështu me radhë. Do thotë fokusi i këshillës suaj pra është komunikimi, do thotë qasja e përmbledhur komunikative prind-fëmijë. Do thotë ju jeni mendimit se trajtimi psikoedukativ i prindërve është shumë i domosdoshëm në shmangje dhe shpërbërjen e kësaj dukurie apo këtij fenomeni social. Shumë e vërtet, përveç familjes domethënë duhet me pas konsideratave mësimdhënësit të cilët janë zakonisht një pjesë ditës se kalojnë edhe me fëmijën në klasa, kështu që me qenë pjesë e trajnimeve të ndryshme ku mundën me marrë informata rreth bullizmit, me pas shumë atlet me identifiku të raste në klasë, kështu që edhe me ndërhyjë dhe me pas domethënë me mundu që me ullë nivelin e vunës në përshkolla. Mirë, pasi që tani jemi në minutat e fundit të emisionit të Psikologjia Press, së fundi nga Kureshtja, meqense dhe unë i takoja Selemia, po studimeve të nivelit master, meqense jemi duke rrugtuar në ndërtimin e vlerave tona profesionale për psikologu. Në pyetje për fund, motivi juaj, ideja juaj në psikologji,
regjistrimit tuaj si student psikologjisë nga karriera burimon, shkaqet është fjala për pasionin tuaj apo jeni rëmbyer në ndonjë literaturë apo një shkrim shkencor? Tek çështja e zgjedhjes domethënë se kam zgjedhur për psikologjinë, që prej shkollës mesme i kam jem më rehat tek shkenca sociale domethënë, me qenë se nuk shëndroj mirë me shkenca natyrore, më pas jem mundi shumë më mirë tek shkenca sociale dhe kam zgjedhur psikologjinë për me studiu, kështu që po besoj që në anë të psikologjisë mund me njoh s'pari veten, më pas edhe të tjerët, po besoj që me anë të psikologjisë duke bërë veprimtime ndryshme, duke studiu, po besoj që kam jep kontribut madh për vendin tim, përveç vendit edhe ndërkombëtarisht. Ndërkombëtarisht. Mirë, atëherë nderuar Edem, ne ju urojmë suksesin në rrugtimin tuaj si student psikologjisë. Faleminderit. Ju prifte mbara dhe sigurisht që ullumtimet tuaja shpresoj me optimizëm të thellë dhe të plot të rezultojnë të suksesshme, me rezultate të pritshme, të arritshme sipas skicës suaj ideore. Ju falenderoj shumë. Ju përgëzoj edhe një herë për emisionin. Ju falenderoj. Teleshikues të nderuar të televizionit Opinion. Kjo ishte tëra. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Miru takofshim në emisionet e radhës në kuadër të emisionit Psikologjia 5. Mirëmbëjtje. Faleminderit.